Belinda Balluku përplaset me sekretarin e Komunitetit të Energjisë, Kopak kritika për mungesën e reformës dhe garancive për investitorët, tensionohet ministria. Gjykata lënë në qeli 9 të ndaluarit për pallatet e shembura në Durrës, 3 akuzohen për vrasje, 8 të tjerë ende në kërkim nga policia. Velia i kërkon heqjen e depozitave, por në Tiranë shumë pallate furnizohen vetëm me puse, banorët në panik për infeksionin nga uji i ndotur. Komisioni i reformës zgjedhore nuk arrin në një draft përfundimtar, edhe opozita e re paralajmëron bojkotin, kërkon ndryshimin e sistemit zgjedhor. Kisha Katolike det ndryshimeve të forta, premtohet të hiqet sekreti papnor për abuzimet seksuale, Papa kërkon zbatimin e ligjeve. Të nderuar teleshikues, përmbrëma ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Radio Televizionin Ora. Ministria e Energjisë është përballur sot me kritikat e sekretarit të Komunitetit të Energjisë, Janc Kopak, në Komisionin Parlamentar të Veprimtarisë Prodhuese. Kritika ka pasur si në zbatimin e reformave, në mungesën e besimit të investitorëve, por edhe tek ndryshimet në administratë. Megjithatë, raporti i paraqitur për institucionit ndërkombëtar nuk i ka pëlqyer Ballukut, e cila ka reaguar me tone të ashpra. Ndjekim. Me vete emailin, sepse jemi shokuar nga emaili. 3 rreshta. Rreshti i parë, shpresoj të jeni mirë, jemi solidar me çfarë ju ka ngjarë. Asnjë qenie humane nuk është e pazëvendësueshme. Asnjë person, as unë, as një drejtor, dhe askush në këtë botë nuk është i aftë të ndaloj apo të çojë reforma përpara. Ju që nuk e kishit një histori gjatë dhe e kishit shkurtër, arritët që të shkruanit se si duhet firmosim kontratat, nuk përmbushin kushtet për momentin, ndaj nuk i kemi firmosur. Mos e merrni këtë përgjegjësi, zoti Kopac. Zoti Kopac, ju një histori të shkurtër, që janë thjesht arritjet e shtetit shqiptar, i rat shumë gjatë duke u marrë me gjëra jashtë targërit tuaj, si emrimet, shkarkimet apo firmosjet e kontratave. Në energji nuk kemi investime, zoti Kopac, sepse dhe ai investimi që folët ju me 59.9 është çik sa i lartë dhe është me PPA. Because in this PR Çfarë është në raport është në fakt ajo çfarë është shqetësuese është që ato kontrata të cilat janë miratuar tani duhet të nënshkruhen. Shqipëria ka pasur konflikte të mëparshme me investitorët e hidrocentraleve dhe ne kemi ndërhyrë për të ndërmjetësuar me sukses problemet, konfliktet që kanë pasur. Është e rëndësishme që Shqipëria të ndërtojë edhe një besim të ketë besimin tek investitorët dhe nëse një kontratë apo një tender i cili ka vazhduar tashmë për 1 vit dhe akoma nuk është bërë asgjë, ose prisheni fare ose finalizoheni atë. Investitorët kanë nevojë për stabilitet dhe është detyra e çdo autoriteti për të ofruar këtë gjë. Prokuroria e Përgjithshme ka konfirmuar se Valdrin Pjetri ka fshehur arrestimin dhe dënimin në Itali duke ngritur akuzë zyrtare ndaj tij për falsifikim formularësh. Në një përgjigje publike ndaj Partisë Demokratike në lidhje me pastërtinë e figurës së kandidatit të Partisë Socialiste si kryebashkiak i Shkodrës Pjetri, organi i akuzës thekson se ai ka rezultuar se është dënuar dhe dëbuar nga Italia në vitin 2003 pasi është kapur me lëndë narkotike. Edhe pse është dorëhequr nga Bashkia e Shkodrës, Valdrin Pjetri rrezikon të dënohet për falsifikim të dokumentave e formularëve, pasi ka fshehur arrestimin dhe dënimin në Itali. Prokuroria e Përgjithshme ka përfunduar verifikimin e figurës së tij, nga ku ka rezultuar se ai nuk ka deklaruar në formularin e deklarimit arrestimin dhe dënimin në Itali në vitin 2003. Sipas prokurorisë, Pjetri është arrestuar në flagrancë nga policia e Firenzes në datën 27 janar 2003 së bashku me një shtetas tjetër shqiptar për shkelje të ligjeve mbi lëndën narkotike. Ai është dënuar nga gjykata e Firenzes me 36 muaj burgim dhe gjop të barabartë me 2.000 euro, i cili është zbritur për shkak të njohjes së rrethanave lehtësuese të përgjithshme në 27 muaj burgim dhe me një gjop të barabartë me 1.500 euro. Por edhe ky dënim është zbritur për shkak të llojit të gjykimit në 18 muaj burgim dhe me gjop të barabartë me 1.000 euro, dënim që është pezulluar. Më tej, prokuroria sqaron se Pjetrit është revokuar leja e qëndrimit më 3 shkurt 2003 dhe është dëbuar nga territori italian më datën 4 shkurt 2003, masë e marrë nga prefekti i Firenzes. Afati i dëbimit përfundoi në datën 24 korrik 2015.
Prokuroria bën me dije se në lidhje me mosdeklarimet prej subjektit të në formularët e vetë deklarimeve, të fakteve të konstatuara në materialet i kanë kaluar për kompetencë prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë për veprën penale të falsifikimit të vulave, stampave ose formularëve, të parashikuar nga neni 190 i Kodit Penal. Ish-deputeti Ervin Saliani publikoi përgjimet e reja përmes të cilave pretendon se vërteton se mazhoranca ka paguar Fredi Alizotin në çështjen Babalja. Sipas tij, gjithçka bëhet për t'i dalë në mbrojtje vëllait të ish-ministrit të Brendshëm. Fredi, jema. Ha? Jema. Ervin Saliani një ditë para seancës së gjykatës ku do të shtrohen pretendimet e avokatëve pas kërkesës së prokurorisë për 18 muaj burg, ka publikuar përgjimet e reja. Në audio nuk mungojnë as emrat e politikanëve. Unë nuk e ti si me lidhje në rrugë mojë u këtua, pare këfarë të mua përse. A i di, e ka ma në për gramosi, të spun, ka pola me gramosi, se i pesa apisa para unë. Sipas Salianit, përgjimet janë në dosjen e prokurorisë dhe në to janë zërat e Fredi Alizotit dhe Albert Nushit, ish drejtori policisë së Fierit. Po të lutem se unë tashi ka rrezik edhe të pak mundet mos më kap telefonin se jam në një vend nga pasu. Jo nuk më kap telefonin se unë kam mirë tani. Po, do të nisë njëri aty me lek. Alizoti më herët ka deklaruar se biseda me Albert Veliun, ku ai falsifikoi zërin e Agron Xhafait për shitjen e një sasie kanabisi, u bë pas një premtimi për 200.000 euro për ish-deputetit Saliani. Gjykata ka vendosur masën e arrestit me burg për 9 të ndaluarit për rrëzimin e pallateve në Durrës, ku gjetën vdekjen 23 persona. 3 prej tyre akuzohen për vrasje, ndërsa 6 ish zyrtar për shpërdorim detyre. Tetë muaj nga vdekja 25 vjeç. Caktimi e masës së sigurimit personal në arrest në burg parashikuar nga Edicioni të Kodit Penale. Gjykata e Durrësit ka lënë në burg pa afat 9 personat e arrestuar në lidhje me objektet e shëmbura që shkaktuan 23 viktima në qytetin bregdetar. Pas një seance e maraton prej 5 orësh, gjykata pranoi kërkesën e prokurorisë dhe vendosi të mbajë në burg të gjithë arrestuarit. 3 persona përballen me akuzën e vrasjes. Kujtim Hasa, 53 vjeç, në cilësinë e shefit të shërbimeve të shtëpisë së pushimit të Ministrisë së Brendshme, ku humbi jetën kryekomisar Bajram Hadermetaj. Akt ekspertimi i prokurorisë ka vërtetuar se Godina ka qenë dëmtuar që pas tërmetit të 21 shtatorit edhe aty ishte ndaluar qëndrimi. Por Hasa nuk e ka zbatuar. Rushdi Xheka, 79 vjeç, në cilësinë e ndërtuesit informal në objektin Hotel Miramare, ku humbën jetën 2 shtetas. Avdullah Osmani, 61 vjeç, në cilësinë e ndërtuesit informal të legalizuar më vonë në mënyrë të palishme të objektit Hotel Tropical, ku humbën jetën 2 shtetas kosovar. 5 prej të arrestuarve akuzohen për shpërdorim detyre. Me këtë akuzë përballen kryesisht ish zyrtar të Aluiznit, Inspektoriatit Ndërtimor Urbanistik në Durrës dhe specialistë që kanë hartuar akte ekspertime për ndërtime. Në momentin e dhënies së vendimit në seancën gjyqësore ndodheshin vetëm 7 prej të arrestuarve, pasi 2 prej tyre, Defrin Selami dhe Neivana Isufi, ndodhen në Spitalin Rajonal të Durrësit për shkak të problemeve shëndetësore. Por vendimi i gjyqtarit Paulin Qera u prit me reagime kundërshtuese mes familjarëve të akuzuarve. Prokuroria e Durrësit ka lëshuar 18 urdhër arreste në lidhje me hetimin për ndërtime të vrasës në Durrës, por 9 persona i kanë shpëtuar prangave. Tërmeti i 26 nëntorit në fakt ka sjellë reagim dhe reflektim të institucioneve shtetërore për rrezikun. Bashkia e Tiranës kërkon heqjen e depozitave nga katët e sipërme të pallateve, por në shumë pallate në kryeqytet nuk ka fare ujë. Madje banorët kanë hapur edhe puse për të siguruar ujë të paktën për të larë rrobat. Edhe pse pranojnë që rrezikojnë infeksionet, shprehen se nuk kanë një zgjidhje tjetër, pasi nga kryetari Velia i kanë marrë vetëm premtime. Shikoj që janë ndryshku. Ja, këtu ka pak.
Mungesa e ujit në kryeqytet ka detyruar banorët të gjejnë rrugëzgjidhje të tjera. Në këtë pallat në zonën e Astirit në kryeqytet, prej të paktën 10 vitesh, më shumë se 120 familje furnizohen me ujë pusi. Familjarët shprehen të shqetësuar për faktin se rrezikojnë ndonjë sëmundje, pasi në kohë shirash në këtë pus deportojnë edhe ujërat e zeza, por në pamundësi tjetër janë të detyruar ta përdorin. Është ujë fekales, ujë ndyrësirësh. Mos e plot kjo dhe hin ujë këtu. Marrim ujë ku e gjojmë, ka 1000 lekë bidonin aty. Kushti më bles kena se jena po ka e qitën. Thonë se prej vitesh kanë kërkuar nga bashkia zgjidhje të situatës, por u kanë mbetur vetëm premtimet nga kryebashkiaku. Premtimi ka qenë ka 4 vjet, por akoma asgjë. Është në dieni, sepse edhe administratorë e dim që ka bën në dieni, por ka ngelur pik. Nuk e di pse. Nuk e di pse neglizhencë e bashkisë. Ata shprehen se pavarësisht se nuk paguajnë fatura për ujin, sërish shpenzimet i kanë të larta, ndërsa i bëjnë apel autoriteteve që situata të zgjidhet sa më parë. Por edhe në qendër të kryeqytetit, pasi kanë hequr depozitat nga katet e sipërme, banorët u janë drejtuar puseve. 3 javë pas tërmetit rikthehen përplasjet politike, reforma zgjedhore rrezikon të dështojë për shkak të bojkotit të opozitës. Rudin Hajdari dhe Ralf Gjoni tremben një marrëveshje të fshehtë mes partive të mëdha. Deputeti i LSI-s në Parlament Gjoni thotë se nuk do të mbushin kariget bosh nëse nuk diskutohet për ndryshimin e sistemit, ndërsa shoqëria civile ka mbledhur 50.000 firma për t'ia dorëzuar kuvendit. Reforma zgjedhore jo vetëm që nuk u votua brenda dhjetorit siç ishte premtuar nga kryesocialisti Edi Rama, por komisioni posaçëm po shkon drejt bojkotit. Opozita parlamentare, pasi bojkotoi ditën në hënë në punën e komisionit, kërkon që të kushtozojë praninë e saj me ndryshimin e sistemit, që deri më tani nuk ka gjetur konsensusin e Partisë Socialiste. Na duhet debat konkret, transparent dhe i sinqert për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Ndryshe, unë personalisht, po jam i sigurt edhe kolegët e mi të opozitës, nuk do të kthehemi në karrige mbushës dhe fasad të Partisë Socialiste. Hajdari bashkë me deputetët e opozitës parlamentari tremben faktit të një marrëveshje të fshehtë mes partive të mëdha, që sipas të gjitha deklaratave publike nuk e kanë prioritare ndryshimin e sistemit. Ne duam që mazhoranca mos të mbyllet pas dyerve dhe të flasin me PD-n apo me LSI-n, dhe të bëjnë një marrëveshje sipas dëshirës së tyre dhe ajo pastaj të vinë në parlament dhe të votohet. Shoqëria civile ka mbledhur 50.000 firma për të kërkuar kuvendit të ndryshimin e sistemit zgjedhor, por kjo nisëm pritet të vinë nëpërmjet deputetëve të opozitës parlamentare, të cilët mbështesin propozimin e shoqërisë civile për sistem proporcional kombëtar me lista të hapura. Listat e hapura për mua janë të domosdoshme. Unë e kuptoj fare mirë që ndryshimi i kushtetutës është i vështirë në kushtet e sotme, por jo i pa mundur. Për njohësit e çështjeve zgjedhore në Shqipëri, ndryshimi i sistemit nuk është problemi vetëm. Sipas tyre, financimet politike, mungesa e demokracisë brenda partive, si dhe mos funksionimi i barazisë gjinore, nuk zgjidhen vetëm me ndryshimin e sistemit, por kërkojnë reforma më të mëdha. Mazhoranca është përballur jo vetëm me gazetarët, por edhe me ndërkombëtarët sa i përket ligjit antishpifje. Komisionerja për të drejtat e njeriut në Këshillin e Europës Mijatović kritikoi paketën e qeverisë, e cila sipas saj godet lirinë e mediave. Pavarësisht kësaj, kryeministri Rama deklaroi se të mërkurën drafti do të kalojë për votim, ndërsa gazetarët kanë premtuar protestë. Pak orë para se paketa antishpifje e qeverisë të shkojë për miratim në kuvend, një kritike fort vjen nga komisionerja për të drejtat e njeriut në Këshillin e Evropës. Dunja Mijatović shpreh thellësisht të shqetësuar për këtë paketë të qeverisë së Edi Ramës dhe kërkon ndërhyrje urgjente për përmirësimin e saj. Unë jam veçanërisht të shqetësuar që kompetencat diskrecionale që ju janë dhënë organeve rregullatore, mundësia e vendosjes së gjobave të tepërta dhe bllokimi i faqeve të internetit të mediave pa një vendim gjyqësor, si dhe prezantimi i rregullimit shtetëror të mediave në internet, mund të sjellin një goditje të fortë për lirinë e shprehjes dhe liria e mediave në vend. Madje edhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri ka kërkuar nga qeveria shqiptare rekomandimet e KE. Megjithatë, kryeministri Edi Rama shprehet i bindur për votimin e ndryshimeve në ligj. Në Twitter, ai shkruan se ndjen keqardhje për ata që lirinë e shprehjes e përdorin për t'u ankuar për mungesën e lirisë, për ata që nxjerrin deklarata pa lidhje fare me ligjin e ri, për ata që çirren në për diktat imagjinar mbi mediat dhe për të gjithë bashkë që as nuk e kanë lexuar. Ndërsa motej, saktëson se drafti vjen pas një pune të përbashkët me OSBE në Vjenë,
në drejtimin e Harlem Desir, edhe pse Rama ka publikuar një projekt përfundimtar me gjoba të ulura për mediat, sërish zyra OSBE ka deklaruar se puna do të vazhdojë edhe më tej dhe se do të monitorojë situatën. Vrasjet e gazetarëve si pasojë raportimeve të tyre në lidhje me punën kanë qenë dhe mbeten një fakt shqetësues në mbar botën. Por 2019 ka shënuar një ulje me 44% të numrit të gazetarëve të vrarë në krahasim me një vit më parë, sipas raportit të Reporterëve pa kufi. Sipas organizatës, kjo rënje është rrjedhoje faktit se ka rënë edhe numri i gazetarëve të vrarë në zonat e luftës. Aktualisht, sipas kësaj organizate, të paktën 57 gazetarë mbahen peng, po aq sa edhe një vit më parë, kryesisht në Siri, Yemen, Irak dhe Ukrainë.